Befason studimi fundit. Hani një grusht bajame në dit. Nuk do të besoni se çfarë përfitimet shëndetësore do të merni. Tashmë dihet dhe pranohet nga të gjithë se përfshirja e bajameve në dietën tonë të përditshme është një zakon që të gjithë duhet ta përvetësojmë. Bajamet mund të jenë vërtet pjesë e një diete të ekuilibruar nëse konsumohen në sasi të vogla. Ja përse duhet të konsumoni bajame çdo ditë? Një studim i bërë së fundmi tregoi se konsumimi rregullt i bajameve shoqërohet me ndryshime të favorshme në nivele HDL ose kolesteroli të mirë. Në veçanti, midis pjesëmarrësve që konsumuan bajame pati një përmirësim të nivelit të kolesterolit HDL dhe aftësisë së tij për të hequr kolesterolin nga qarkullimi. Bajamet janë një burim i mirë i vitaminës E, e cila vepron si një antioksidant i fuqishëm duke forcuar mbrojtjen e trupit dhe duke mbrojtur qelizat nga stresi oksidativ i cili shoqërohet me rrezikun e sëmundjeve të ndryshme kronike. Një studim i kryer në Britaninë e Madhe tregoi se ngrënia e bajameve mund të zvogëlojë rrezikun e sëmundjeve të zemrës duke përmirësuar shëndetin e nëve të gjakut. Konkretisht, pjesëmarrësit që konsumuan bajame çdo ditë për një muaj u zbulua se kishin një përqendrim të shtuar të antioksidantëve, kryesisht atokoferol në gjak. Nivele më të ulta të presionit të gjakut dhe qarkullim më të mirë të gjakut, faktor që lidhen me një rrezik më të ulët të sëmundjeve të zemrës. Një studim i publikuar së fundmi në Gazetën Europiane të Ushqimit zbuloi se pjesëmarrësit që përfshinin bajame në dietën e tyre humbën më shumë peshë se sa ata që hanin karbohidrate komplekse. I njëjti studim zbuloi se pjesëmarrësit që hanin bajame çdo ditë nuk shtuan në peshë, pavarësisht se konsumonin kalori shtesë. Studiuesit arritën përfundimin se ata nuk shtuan në peshë sepse ndjeheshin të ngopur dhe nuk hanin asgjë tjetër midis vakteve të tyre.